Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt, do të vjojmë flasim për studentët, protestën dhe bojkotin. Pra janë dy mënyra këto që janë zgjedhur nga studentët edhe ditën e sotme për të vijuar dhe për të kërkuar plotësimin e kërkesave të tyre. Me mua në studio janë dy studentë të tjerë, sikundër e thash më herët, Fax News është studioja e hapur për gjithë studentët për të shprehur atë çfarë ata mendojnë për situatën në arsimin e lartë. Është Kevi Mucllari, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. Dua ta falenderoj Kevin sepse është ndër të paktën, duhet thënë, student që vijnë nga arsimi privat, nga universitetet private, po që i bashkohet kauzës së studentëve për theksuar që problemet e arsimit shkojnë përtej Universitetit Shtetëror. Është Evisa Ismailaj, pastaj e ftuara tjetër nga Fakulteti Ekonomik. Përshëndetje Evisa, mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit për këtë. Çfarë ndodh ditën e sotme me protestën? Çfarë i bën dhe nuk i bën studentët që të jenë në rrugë ose të jenë të bashkuar? Si e shihni protestën ditën e sotme? Domethënë, çfarë i bën të bashkuar? Ajo që i bën të bashkuar, domethënë, ka qenë ajo që i bëri që në fillim të bashkuar, kjo dihet. Faktikisht se na bëri të bashkuar, domethënë, ato 8 pika. Kështu që bashkimi nuk mund të shpërbëhet, le të themi. Pra bashkimi na bën këto 8 pika. Këto 8 pika vazhdojnë përsërit na mbajnë të bashkuar. Pra, atëherë çfarë mund na bëj të pa bashkuar, domethënë çfarë na ndan në këtë pjesë? Për shembull, sot nga protesta në bojkot, që janë dy strategji të ndryshme që po ndiqen, kjo është, domethënë, protesta dhe bojkoti në një farë mënyrë duket sikur na ndajnë pak a shumë. Unë personalisht mund t'i mbështes të dyja format, por çështja është se duhet që të ngelet vetëm njëra nga këto forma, ose bojkot ose protest, pra nuk mund të ekzistojnë të dyja, sepse ka fragmentarizime shumë të mëdha, pra nuk mund të jetë edhe bojkot njëkohësisht, edhe protest njëkohësisht. Duhet që të zgjedhim ose bojkot interesisht, se në një farë mënyrë edhe bojkoti është mosbindje civile, pra shkakton domethënë tek sistemi një farë jo funksionaliteti ashtu siç duhet jetë faktikisht. Nëse nuk do të shkojnë studentët në auditorë, atëherë sistemi natyrisht do të ketë një ngecje, dhe kjo është një formë e mosbindjes civile. Një formë e mosbindjes civile pastaj është përsëri edhe protesta, por çështja është se duhet hequr dorë nga këto dy forma. Jo të heqim dorë, të prodhojmë një formë tjetër, por të zgjedhim njërin nga këto. Sepse në një farë mënyrë mund të lërë hapësira edhe për ata që nuk e duan këtë protestë, ata që duan ta shpërbejnë këtë protestë, duke thënë që shih se disa janë për këtë, disa janë për këtë, disa duan mësim, disa e këtë, ende pra i lë hapësira kryeministrit e tjerëve që nuk e duan këtë protestë, që të thonë se shih se këta për vetë, këta vetë nuk po bien dakord për atë se çfarë duan. Pra mund të thonë, domethënë, mund t'ju jepen edhe disi argumenta për të thënë që shih se kjo protestë po i vjen fundi etj. Pra, duhet bërë thirrje faktikisht që studentët, pavarësisht bindjeve politike etj, çfarë mund të kenë, duhet të bashkohen në diçka. Duhen lënë më njanë edhe bindjet politike faktikisht, sepse këtu bëhet fjalë për kombin, jo për bindje politike. Bindjet politike nëse nuk i shërbejnë kombit, atëherë s'kan çfarë më duhen as mua as tjetri. Kështu që për mendimin tim duhet vazhdoj njëra nga këto dy forma, jo gjithë ato forma, ose që është pjesa e protestë, disa para ministrisë, disa para kryeministrisë, disa ku ta di unë se nga janë. Para ministrisë për mendimin tim është absurde fare njërë. Pse? Sepse ish ministra Lindita Nikolla, dhe kjo që është kjo që është tani. Emëruar tani. Emëruar tani, domethënë nuk ka reaguar askush. Pra ne kemi adresuar kërkesat tona, problemet që kemi, e gjithë ato probleme tjera që adresohen natyrisht edhe kundrejt kryeministrit, por le të ngelemi 8 pikat për shembull, ato nuk kanë reaguar fare. Pra se mendoj fare që mund të shkosh para ministrisë. Ty nuk po të jep asnjë lloj zgjidhje ministria, nuk po ka asnjë lloj reagimi nga ana e ministrisë, kështu që s'kemi pse shkojmë atje, është absurde fare. E gjithë problemi qëndron tek kryeministria. Aty është pika nevralgjike, le të themi. Gjithë problemi është kryeministri, është qeveria, kështu që jo vetëm një pjesë. Kështu që duhet faktikisht. Pse është të vështirë, përpara se të kaloj tek Evisa, pse duket e vështirë që të gjithë të grumbullohen te kryeministria? Mund të quhet kjo një fazë tranzitore deri në vendosjen e mënyrës se si do të vijojë protesta? Është normale? Është normale, domethënë fazë tranzitore nuk mund të quhet kjo, se kjo ndodhi edhe më parë faktikisht. Pra kur kishim disa grupe që një herë te kryeministria, një herë edhe nëse duhet kishte ndodhur ky tranzicioni, duhet kishte ndodhur me kohë, jo sot. Kështu që sot nuk duhet kishte ndodhur kjo pjesa e shpërbërjes përsëris protestë. Unë nuk e di se cilët janë ata që mendojnë për shembull që duhet shkojnë para ministrisë. Është e pamendueshme, madje fakti që këta ministra sapo u emëruan, ish ministra që ishte ministre e arsimit, nuk kanë patur asnjë lloj reagimi në lidhje me këtë proteste, dëshmon edhe diçka tjetër, pra që është një
disa ministra që realisht nuk kanë asnjë lloj pavarësie. Pra, të gjitha i kanë diktuar nga kryeministri për çdo gjë kryeministri. Është një tuf delesh që i udhëheq një bari po me kërbaç aq të fortë sa nëse i godet kanë shumë frikë. Pra, e mendoj absurde që të shkojmë atje. Kështu që edhe pjesa e tranzicionit nuk e besoj se është tranzicion për të kaluar diku. Nëse do të ishte tranzicion, atëherë ndodhi edhe më parë, siç e thash, se mendoj kështu. Evisa, si e sheh situatën? Çfarë ndodh aktualisht në fakultetin ku ti ndodhesh, fakultetin ekonomik? Okej. Për momentin ka bojkot total të mësimit, ndërsa për vazhdimësime japin mendime të ndryshme. Ndërsa sa i përket gjithë protestës, do thoya nuk është se e shoh kaq dramatike çështjen e faktit që janë ndarë studentët. Sepse në fund ka një lëvizje, disa lëvizje tek ambasada, disa tek kryeministria, disa nëpër fakultete, nuk është se e shoh në këtë këndvështrim. Unë mendoj se fakti që ne nuk është se kemi një përfaqësues që thotë dalim edhe bëjmë këtë. Thjesht jemi gjithë studentët edhe ne gjithë japim mendime të ndryshme. Edhe është shumë e pranueshme që dikush të shkojë diku edhe dikush të shkojë diku tjetër. Unë mendoj se është momenti thjesht të ngrem zërit edhe duhet të na dëgjojnë tjerët, pavarësisht se sot për sot nuk është se po na dëgjojnë. Ndërsa sa i përket fakultetit tim, si për shkallëzim të protestës... Për shembull, si është menduar, si është organizuar, si është diskutuar kjo gjë në fakultetin ekonomik? Pse fakulteti ekonomik vendos të qëndrojë tek njëra nga strategjitë? Okej, po. Është bërë mbledhje me studentët dhe ka studentë që japin mendimi që, për shembull, të bëhet ngujim në shkollë. Ka të tjerë që thonë vazhdojmë me protestën tek kryeministria. Pastaj është edhe kjo pjesa që thonë për mësim, po nuk janë për mësim edhe të mbyllet protesta, janë për mësim po të bëjmë diçka ndryshe, për shembull që vërtet të dëgjohemi, siç është për shembull tarifa, mos pagimi i tarifës nga gjithë fakultetet. Ndalemi këtu. Kush janë ata? Kur them kush janë ata, flas çfarë përfaqësojnë ata që duan që të bëhet mësim? Pse vjen ky diskutim? Çfarë argumentohet? Dhe a janë një përqindje madhe e studentëve, se është diskutuar shumë kjo gjë ditët e fundit dhe duhet sqaruar, mendoj unë. Pak për fakultetin që ti je dëshmitare vet. Po, nuk është se janë një përqindje madhe. Ne kemi bërë sondazh, domethënë koordinatorët e klasave, dhe ka dalë që nga gjithë grupet, 21 grupe janë për bojkot dhe 14 janë për mësim. Mësim në këtë mënyrë që thash unë. Jo mësim edhe u mbyll gjithçka. 14 grupe nuk janë pak. Po 14 grupe, po mund të flasin vetëm 3 studentë aty në grupe, ndërsa tjerët rrinë heshtë. Dekor, ky grupim... Po, patjetër. Domethënë, Ergys Mërtiri kishte bërë një status shumë të bukur, e qartësonte shumë bukur situatën. Domethënë, kjo pjesa e atyre që dëshirojnë mësimin, që janë auditore, dëshirojnë e tjerë. Pra, në fillim të protestës ishin, domethënë, grupet e forumeve rinore, sidomos freshistët, meqense lidhen me krahun e qeverisë edhe, në një farë mënyrë u përpoqin pra që të krijonin fraksione brenda protestës, ta përçanin protestë. Ky ishte qëllimi. Tani, çfarë ndodh? Këtu është e bukur afare se po përsëri Rama po përdor po prap këta po përdor freshistët pra si një mjet për të thënë se janë disa studentë që dëshirojnë të shkojnë në shkollë. Po faktikisht ata studentë ne e dimë që janë, nuk po them të gjithë të freshit, po mund të jenë një pjesë të freshit, të cilët mund të kenë ndikime edhe tek disa njerëz të tjerë, i kanë ftuar edhe ata e hajde bëni mësim. Pra, nuk është se e duan studentët, padyshim që e duan mësimin, është normale kjo gjë, se fundja fundit edhe kaq kohë e gjatë, domethënë që po kalojnë në një farë mënyrë, ka edhe një lloj mërzie, e kuptoj pjesë, por më shumë se mërzitje, domethënë ka edhe pjesa e grisës që duhet të arrijmë diçka. Kjo është më e fuqishme, mendoj unë, kështu që pavarësisht asaj mërzitjes, kjo grisja për të arritur diçka është më e madhe edhe pavarësisht se mund ta dëshirojnë disa, megjithse një pjesë e mirë janë ata freshistët, siç e tha dhe kishte shpjeguar shumë qartë zoti Ergys Mërtiri. Pra, edhe me këtë gjë zoti Rama po përdor një strategji shumë të bukur, domethënë që ta përçajë, domethënë na i marri kalan nga brenda, se këta duan e tjerë, por realisht nuk është e vërtetë. Thjesht ata duan, jo studentë. Të jap argumentat që ata shtrojnë, sepse duan. Shumë interesante kjo. Ka studentë që thonë ne gjatë verës jemi në punë. Domethënë ne punojmë shumë që të arrim një fitim caktuar që të mbulojmë disa kosto pastaj kur të fillojmë shkollën. Edhe kjo pjesa që do bëhet shkollë gjatë verës, do shtyhet shkolla, i frikson edhe thonë ok, më mirë të bëjmë mësim, po të bëjmë diçka tjetër që të punojmë gjatë verës, sepse jemi në gjendje që nuk është se kemi aq mundësi ekonomike, edhe duhet të punojmë.
Pastaj ka arsyeja ekonomike është një nga argumentat. Ka edhe të tjerë që thonë kanë këtë mendimin që mund të humbasim vitin, nëse vazhdojmë. Po pse? Ka pasur presione, për shembull brenda fakultetit ekonomik, ka pasur presione, informacione që mund ta humbasin vitin? Thjesht janë zëra, nuk është se ka dikush që kam dëgjuar që zëra çfarë që vlojnë mes studentëve, zëra që vlojnë mes pedagogëve, nga Jo, nga studentët në protestit dëgjojnë që shiko se mund të, nëse vazhdon kështu, hym në sezon të shkurtit dhe ne nuk kemi vazhduar mësim, mund të digjet viti komplet. Ose ka edhe që marrin shembull nga vende tjera. Në Greqi dëgjova një shembull që po jepej aty që ishte djegur viti sepse nuk kishin hyrë në sezon edhe automatikisht kishin djegur gjithë vitin edhe kishin filluar nga kishin humbur një vit shkollor. A rrezikon se po bëj skenarët e errët, po që në fakt janë pjesë e rrezikut. A rrezikon të instrumentalizohet protesta fakti që, dakor, është nisur që në krye të herës që të mos ketë një përfaqësi. Po në fakt shohim një grup studentësh që flasin gjithmonë, paktën ata që janë përpara kryeministrisë, apo rrezikon të instrumentalizohet? Po sigurisht po. Pse po rrezikon të instrumentalizohet? Domethënë përfaqësia në një farë mënyrë përfaqëson të gjithë. Kjo është, domethënë, duket fare qartë, domethënë. Kështu që në momentin që nuk ka një përfaqësi, atëherë çfarë do të ndodhë? Do të ndodhë që të gjitha këto mendime të ndryshme, që realisht sot gurgullojnë shumë, atëherë do të gjejnë terren. Pra, duket fare qartë, që ka një mendim të ndryshëm, shkuan tek Ministria e Arsimit. Nëse do të kishte një përfaqësi, atëherë nuk do të thotë domosdoshmërisht se kjo përfaqësia do t'ju impononte mendimet e tyre të tjerëve. Në një farë mënyrë nga poshtë, padyshim që mendimet e ndryshme janë, nuk e vë ndyshim këtë pjesë, por duhet të ketë disa pika të përbashkëta. Fundja fundit po bëhet fjalë për një protestë për te arsimit, kështu që ka disa pika të përbashkëta, bindjet tona duhen lënë më njanë, parimet tona jo t'i shkelim tërësisht, po në një farë mënyrë për t'i shërbyer një qëllimi edhe më të lartë duhen lënë më njanë. Pra nëse nuk do të ngrihet një përfaqësi, për shembull është do të krijohet një situatë edhe më e rënduar, kam përshtypjen se sa kjo që është sot, fundja fundit, sepse tani kryeministri për shembull supozon se unë po ju plotësoj këto, unë po ju plotësoj ato, nëse do të kishte një përfaqësi atë çfarë do ndodhte? Përfaqësia në një farë mënyrë do të reflektonte. Pra nuk do të ngelte edhe thjesht. Shumë e kanë cilësuar që mund të ishte edhe më lehtë e kapshme. Kjo është e drejtë faktikisht, nëse do të ishte edhe më lehtë e kapshme. Mirë, po puna është se nuk mund të supozohet se vetëm ata që janë përfaqësi janë të aftë të mendojnë. Edhe këta që janë poshtë mund të jenë të aftë të mendojnë. Pra, nëse këta përfaqësia shkojnë edhe bëjnë dialog me zotin kryeministër dhe pasi shihen rezultatet e dialogut, atëherë nuk mund të pretendojmë se këta të gjithë janë kaq të paaftë për të menduar. Do arrijnë të mendojnë, do të shqyrtojnë me vëmendje ato pikat, ato rezultatet që janë arritur nga dialogu dhe thonë prit se ne vërtet ju kemi zgjedhur ju përfaqësi, po ne mendojmë që këto rezultate që ju keni arritur si përfaqësi nuk janë drejta. Kështu që pavarësisht se ju keni drejtën ta përfaqësoni, ju nuk keni drejtën të dilni mbi ne. Ju thjesht mund të jeni zëri jon, ama zëri jon, jo zëri juaj. Kupton çfarë do të them? Po, shumë e qartë. Si e shihni? A ka po të njëjtin presion ndaj qeverisë këto ditët e para të janarit nga studentët, nga mënyra se si studentët po protestojnë, apo është më e qetë? Si e lexoni, si diskutohet kjo me studentëve? Qëndrimi që mban kryeministri Rama tashmë? Nëse flasim për qëndrimin e kryeministrit, ai është i qetë mendoj këto ditë. Qëndrimi reflekton edhe gjendjen në cilën ndodhet qeveria lidhur me kauzën e studentëve. Ndaj përqendrohemi aty. Ndërsa nëse flasim për studentët, ne sot jemi më të nxehur, si themi, se kurrë për situatën që jemi. Pse? Po sepse duke qenë se janë shtuar shumë mendimet, çdo ditë më shumë dalin studentë që japin mendime të ndryshme, edhe pastaj edhe për këtë pjesën e përfaqësisë. Çdo ditë del një student që thotë unë nuk e besoj nëse e zgjedh këtë, se unë nuk e njoh mjaftueshëm. Se në fakt për hir të vërtetës edhe në protestë jemi zhgënjur, kemi menduar që ky ishte vërtet po na përfaqësonte, se ka dalë dhe ka mbajt fjalime aty. Më pas kemi zbuluar që ai ishte me një nga partitë që ekzistojnë. Edhe duke qenë se jemi përballë edhe me situata të tilla, nuk është se kemi besim, prandaj është gjendja e tillë. Çfarë bën një student të një universiteti privat që të bashkohet me kauzën e studentëve? Çfarë bën? E para faktikisht janë idealet fundja fundit se
për shembull mund të ketë nga ata që thonë që ty nuk të prek fare, domethënë. Mirë, po duhet marrim parasysh pak edhe faktin që në një farë mënyre ai reagimi i madh ose të paktën ajo vrulli i madh që kjo protestë shkaktovi edhe tek popullsia, domethënë në një farë mënyrë popullsia, pavarësisht se studentët për shembull mund ta kishin qartë që ne po protestojmë për këto 8 pika. Popullsia anë kënd vendit thoshte që po na vjen një fije shpresë, domethënë po na vjen një fije shpresë sepse këta mendonin domethënë populli se këta po protestojnë për gjithçka. Faktikisht ky duhet ishte qëllimi i protestës. Duhet protestuar për gjithçka, edhe unë personalisht e para njërë janë idealet, faktisht se kam ideale në jetë, natyrisht ato më bëjnë që ta mbështes protestën. Idealet që lidhen me? Po e para njërë për shumë dhe vetë protesta është një ideal, në një sistem demokratik protesta është një ideal, se në qoftë se sistemi nuk funksionon, demokracia nuk funksionon ashtu siç duhet, atëherë çfarë duhet bërë? Mjeti jon për t'i rregulluar siç duhet gjëra, pra gjërat nuk po shkojnë siç duhet. Me çfarë mund t'i rregullojmë ne këto? Kemi disa mundësi, një prej tyre është vota. Na duhet presim me 3 vjet. Gjëra nuk po shkojnë ashtu siç duhet. Kështu që na ngelet një formë tjetër. Forma tjetër është protesta, në një farë mënyrë në një demokraci, edhe protesta është një ideal me vete. Kështu që unë e shoh si ideal. Pra, edhe vetë protesta, domethënë megjithse për shembull mund të thuhet që duhet mbështetur vetëm një pjesë e vogël etj. Dakord me këtë pjesë, por është pjesa tjetër, domethënë që mbështetet vetë protesta. Pra mbështetet vetë koncepti i protestës. Duhet protestuar. Pra nuk po protestoj për disa që janë para kryeministrisë apo disa që janë para ministrisë së arsimit apo ato që bojkotojnë etj. Pra, duhet protestuar realisht sepse është diçka e nevojshme për një sistem. Është diçka e nevojshme për demokracinë. Demokracia pa protestë nuk mund të ketë kurse si kuptim. Për më tepër një demokraci si kjo e jona që është në fund fare llumi i krejt demokracive. Kështu që mendoj se edhe një njeri që nuk ka ideale i janë shkelur aq shumë të drejta dhe çfarë them unë kështu se çfarë saqë pavarësisht idealeve që mund mos ketë fare, një të paktën duhet protestoj. Ka pasur ndryshim qëndrimi pedagogëve nga kontaktet e fundit që juve keni pasur në fund të muajit dhjetor me tashmë që jeni rikthyer në auditore, në disa fakultete është folur dhe për rritje të presionit edhe nga vetë pedagogët. Po, është e vërtetë që në disa fakultete është folur, ndërsa tek ne, tek ekonomiku, nuk është pedagogët vazhdojnë të mbajnë të njëjtin qëndrim, ka që dalin edhe na japin shumë kurajo, pastaj ka edhe të tjerë që thjesht të heshtin, por që nuk është se na... Nuk është bërë presion me notën, pak në fakultetin ekonomik. Për sa i përket autonomisë së universiteteve, a duhet tashmë dhe pas masave të fundit të marra nga qeveria VKM-t që u deklaruan publikisht paktën nga kryeministri Rama që dekanët dhe rektorët i tremben tashmë qeverisë, a është kjo shkon në të mirë të kauzës apo në të kundërt të saj? Si e shihni? Mendoj se duhet ketë përqindje. Sa përqind duhet i trembet qeverisë edhe sa jo. Ose pastaj tjetra në qoftë se pse kaq papritur duhet të dalë edhe të thotë që tani është momenti, pse tani duhet i trembet qeverisë? Le të na argumentoj, jo thjesht tani unë do vendos kështu. E bëj këtë pyetje për ta lidhur mes kërkesave, dukej që ishte një lloj, më korrigjoni nëse e kam gabim, një lloj përpjekje studentëve për të rritur në farë mënyrë llogaridhënien e dekanëve dhe rektorëve ndaj studentëve. Mos po ndodh e kundërta, pra llogaridhënia rritet vetëm ndaj qeverisë përmes tyre masave të fundit. E shihni kështu? Po, është e vërtet. Ne kemi kërkuar që ne të kemi më shumë përfaqësi, ndërsa ai mendon që nga ajo çfarë ai ka thënë, ne kuptojmë që thjesht qeveria do mund t'i kontrollojë më shumë. Fare mirë, ne thjesht mund të themi që qeveria siç nuk ka bërë asgjë deri tani, mund të vazhdojë të mos bëjë. Edhe ku shkoj pastaj kauza jonë nëse e besojmë këtë gjë. Të argumentojmë pak, pse quhen asgjë këto masa që ka deklaruar kryeministri Rama? Pse quajmë asgjë? Po unë sot jam viti 3, nesër jam master. Më thuaj ti çfarë ka bërë për mua nesër master? Asgjë nuk ka bërë. Po edhe për këta që janë në bachelor, çfarë ka bërë? Një vit. Po pastaj për shkallëzim, pse ishim jo dialogun e kaq kohë? Sepse nuk ishim për përshkallëzime, ne ishim për ulje të tarifës. Më pas, le të flasim për përshkallëzime. Nuk jemi absolutisht kundra fakti që ekselentët të marrin bursë dhe të mos të paguajnë, ata që janë mendim ekonomik apo gjithë grupet tjera të studentëve. Por thjesht nuk është momenti për përshkallëzime, është momenti për ulje tarife. Edhe pika jonë këtë thot, ulje tarife.
Në fillim Edi Rama, kryeministri, ka dalë edhe në mbledhjet që ka bërë me studentët në për fakultetet të ndryshme, besoj e mbani mend në fillimin. Sigurisht, kemi përcjellë gjithçka. Po, edhe ai dilte edhe fliste aty që gjithë studentët do përfitojnë përgjysmim tarife. Ndërkohë që kur doli ajo, thotë që vetëm sistemi bachelor për 1 vit. Edhe tani, cilën të besojmë ne? Normalisht do besojmë atë që ka dalë tani, sa ajo është zyrtare, por që gënjeshtër pas gënjeshtër kjo i bie, se nuk arrim të kuptojmë çfarë po ndodh, po tallet me neve, pastaj tjetra, unë si studente ekonomikut që bëj pyetjen, ku do i gjej këta lekët që do na japi? Se buxheti për 2019 është marrë vendimi. Thjesht një transparencë, do na japësh lekë tani, do me thonë, nuk do paguajmë ne, më thuaj ku do i marrësh lekët. Është një pyetje shumë e sinqertë që ja bëj edhe le dalë të japi sqarim. Është bërë fakt kjo pyetje edhe nga gazetarët, por nuk ka pasur përgjigje. Si e sheh kemi? Do të thënë pjesën e dekanëve dhe rektorëve atë duhet tremben. Jo, edhe pjesën tjetër, pse nuk besohen këto masa të marra nga qeveria, po marrin qëndrimin që është bajtur nga studentët që protestojnë. E di pse nuk besohen, sepse më duhet ta them faktikisht kishte disa studentë, cilët kishin shkuar edhe mbase me qëllime edhe ndoshta për të bërë pagesën e shkollës. Pra kishin shkuar të bënin pagesën e shkollës, faktikisht ulje nuk ishte ndodhur, nuk ishte një përgjysmim të tarifave. Aq sa që ishte tarifa para protestës, aq vazhdonte të ishte. Kështu unë nuk po i më thellë, po ngelen vetëm këtu. Kështu që e gjitha është thjesht propagandë, propaganda aq e shëmtuar sa s'mban me. Pse? Sepse ndërkohë ti po na propagandon ne këtë që prit se unë kështu shkoni se ja u plotësova kërkesat, do plotësoj më shumë se kaq etj. Ndërkohë që disa studentë shkuan të bënin pagesat, rezultoi që jo. Nuk ishte përgjysmuar tarifa, mbase mund të ketë disa procedura më që zgjati në kohë. E pranoj edhe këtë pjesë, por ai nuk na i lajmërovi diçka të tillë, domethënë, edhe unë e kuptoj, po ama në një farë mënyrë duhet të merrej domethënë vendimi zyrtar dhe thuaj që kjo pikë mbarovi. Pra ju do të shkoni tani sepse çfarë kuptimi ka nëse do të zgjatin procedurat dhe mua do të duhet të paguaj për mua, po flas për tjerë domethënë të paguaj përsëri atë tarif që kam pas paguar kur unë po bëj gjithë këtë zhurmë, gjithë këtë protestë të madhe, edhe të shkoj prapë po përsëri të paguaj të njëjtin tarif që kam paguar. Ai mund ta përligj domethënë argumentimin e tij duke thënë se procedurat zgjatin. Procedurat zgjatin, okej, në rregull le të zgjatin procedurat, nëse zgjatin procedurat, atëherë duhet që edhe pagimi i tarifave duhet zgjatet në kohë, jo në këtë kohë që është përcaktuar, sepse duhet ta paguash sa çishte, kështu që duket fare qartë që është thjesht propagandë, domethënë propagandë jashtëzakonisht shumë e keqe. Edhe pjesa madje lexova tani aty që po thoshte disa studentë rrezikojnë të humbasin vitin akademik, thoshte. Tu duhet ndalem, sa rrezikojnë në fakt, si e shihni këto? Nëse ja vlen të rrezikohet në këtë situatë? Për të rrezikuar ja vlen shumë faktikisht. Edhe nëse unë flas për veten time, ka edhe plot si mua, për shembull që mund ta humbasin jo vetëm një vit akademik, që të bëjmë 2 gjëra të mira për këtë vend, po mund të humbasin edhe shumë gjëra më tepër. Ne e dim faktikisht se si është gjendja e arsimit. Është katastrofale. Për këtë gjë, natyrisht që nuk mund të fajsohet vetëm kryeministri, ka edhe aktorë të tjerë që janë të përfshirë, kanë edhe ata mëkatet e tyre, le të themi, natyrisht që i kanë. Mirë po, dua ta them domethënë që nuk mund të qëndrojë edhe aq kjo kur thuat që disa mund të humbasin vitin akademik sepse kështu nuk po shkojnë gjërat siç duhet. Qeveria duhet të kishte humbur me kohë për atë punë, sepse gjërat kanë gjithë këto kohë që nuk po shkojnë siç duhet. Edhe dekanët nga ana tjetër, për shembull rektorët, që the pak më parë, më duhet, domethënë kur flasin për dekanët dhe rektorët, flasin për ca njerëz që realisht përfaqësojnë një lloj niveli në shoqëri dhe nuk mund të flas, sidomos unë që jam jashtëzakonisht shumë ulët karshi atyre, duhet, domethënë është pak etike që të flasim gjëra që nuk duhen folur. Por ç'është e vërteta, për shembull, një pjesë, pavarësisht se nuk duhet, një pjesë, domethënë janë pjesë ose janë bashkëpunues me këto, natyrisht të sistemit, domethënë sistemi të kalur, se në një farë mënyrë të gjithë njerëzit mund të integrohen brenda sistemit, se sistemi në vetvete ka disa ideale. Edhe unë mund të integrohem në sistem, po integrohem në këtë sistem mbi bazën e këtyre idealeve. Ata kanë vendosur që ti përshtaten këtij sistemi mbi bazën e kalbësisë të këtij sistemi, kështu që nuk shkon fare kjo pjesë. Sa rrezikojnë në fakt studentët lidhur me provimet? Rrezikojnë. Ka studentë në mbledhjen që është bërë në fakultetin tim, ka studentë që
pa frikë fare, dalin edhe thonë, unë jam gati që ta humbas vitin. Ka të tjerë pastaj që thonë, okej, ndoshta mos është shumë një humbja një viti, edhe po ta analizosh, është kushtet e Universitetit Ekonomikut po flas, nuk po flas më shumë, janë skandaloze. Ne shkojmë për të bërë leksion edhe duhet të kontrollojmë njërë karriken, se mund të grisim patolonat kur të ngrihen. Edhe kjo është skandaloz. Nga një element i tillë për të treguar që është. Sinqerisht nuk e di. Edhe do me thonë, ka po mësimdhënia. Të bëjmë mësim me shall, me kapuç, me doreza, okej. Kur do me, në qoftë se nuk bëhet ngroja në dimër, kur do bëhet në verë? Kështu të shkojmë në mësim ne, kështu janë marrë vendimet. E qartë. Për ta përmbyllur, lutem nga një fjali, a rrezikon që studentët po përdor këtë term të dalin duar bosh nëse vjon po e njëjta frymë, nuk po them përçarje, po e njëjta frymë e disa qëndrimeve të ndryshme njëkohësisht dhe të mos qenurit të unifikuar? Është normale, domethënë pjesa kur niset një betejë niset me qëllimin, ose do fitosh ose do humbasësh. Natyrisht njëra palë ose të dyja palët nisen me idenë që ne do fitojmë. Ky është qëllimi faktikisht, por padyshim që marrim parasysh edhe anën tjetër që do të humbasim. Kur i niset një betejë, domethënë që ka ideale në vetvete kjo betejë, atëherë çfarë ndodh? Atëherë ndodh që unë ose do fitoj plotësisht në këtë rrugë që kam nisur, këtë betejë që unë kam filluar, ose do të humbas tërësisht. Për mendimin tim, për shembull, natyrisht që mund të rrezikohet edhe rrezikohet realisht, por rreziku më i madh është fakti që ti mund të marrësh një pjesë të vogël nga triumfi i madh që mund të vinte nëse do ta çonim deri në fund betejën. Pra ky është rreziku kryesor. Kur i futesh një betejë, duhet i futesh me vetdijen e qartë, ose do fitoj ose do humbas, ose ta le ose ta marr këtë. Pra nuk mund të ngelemi tek vogëlsirat që ofron qeveria, për shembull si peshqesh se se ju e keni nisur këtë betejë me qëllim që të fitoni diçka, por ne po ju japim diçka dhe nuk po ju lëm pa gjë. Kjo është e njëjta gjë për shembull si një pushtues kur vjen të më pushtojë mua një shtet, pushton një shtet tjetër, i kërkon marrëveshje pa shpallur luftën. Pa shpallur luftën i kërkon marrëveshjen dhe ky mbase mund ta pranoj marrëveshje, por në momentin që nuk pushton marrëveshjen, atëherë kur fillon lufta, shteti që po lufton kundra këtij shteti që nuk pranovi marrëveshjen, nuk mund t'i thotë gjë se ke drejt po pranoj marrëveshjen. Kur ta ofrova nuk e pranove. Tani unë s'kam çfarë të bëj tjetër përveç se të pushtoj. E njëjta gjë është edhe me betejën që kemi nisur ne. Ne ose ta pushtojmë plotësisht ose dush e bër marrëveshja që në fillim. Tani kthim prapa nuk ka. Nëse ka kthim prapa, atëherë humbja është jashtëzakonisht shumë e madhe, rreziqet që do të vinë janë jashtëzakonisht shumë më dha. Kështu që edhe për shoqërinë apo jo? Është normale se kjo protestë duhet ta themi është protestë kombëtare. Madje edhe ta them edhe këtë gjë, edhe kohët e fundit protesta që zhvilloi diaspora, domethënë në një farë mënyrë i unifikovi edhe protestën e studentëve, të astirit, të naftëtarëve, të gjithë. Se këtu ka shumë për të protestuar, nuk është vetëm një gjë. I bashkoi të gjithë, kështu që domethënë u bashkuan kauzat. E qartë. Ndërsa unë nuk do thoja që studentët nuk janë të unifikuar sot. Thjesht fakti që gjithë universitetet janë bojkot, a nuk është e mjaftueshme? Vërtet mendojnë që fakti që nuk po shkojnë në shkollë studentët ju duket kaq gjë e thjeshtë dhe normale. A rrezikojnë të dalin duar bosh në këtë situatë që po shkojmë? Në momentin që janë gjithë bojkot, nuk është se janë tërhequr studentët. Nuk është tërheqje fakti që vendosin për bojkot. Nuk e di, nëse ka dikush që një njeri normal që shikon që është tërheqje bojkoti, nuk e shikon. Ka fakultete që ka një numër të konsiderueshëm, nuk po flasim dakord, e lëm ekonomikun, ka fakultete tjera që ka një numër konsiderueshëm studentësh që kanë shkuar në mësim. Për shembull, fakulteti i mjekësisë, Universiteti i mjekësisë. Të jemi sinqert. Pra, në kushtet ku ndodhim, nëse nuk kalohet në një qendrim të unifikuar, a rrezikojnë studentët të dalin duar bosh këtu? Konsiston pyetja ime. Jo, nuk mendoj, sepse studentët janë të vendosur për atë çfarë duan të arrijnë. Edhe pavarësisht se ka disa që dalin edhe thonë, "Okej, le të vazhdojmë mësimin", përsëri edhe ato kanë arsyet e veta. Siç thamë më parë tek mjekësia janë bërë edhe presione. Dakor, gjithmonë ka një arsye, po fakti është tek fakti që shumica vazhdojnë për bojkot, nuk është se do devijojë ai qëllimi. E qartë. Unë ju falenderoj që ishit me mua në studio, kënaqësi. Faleminderit.
Shikues të nderuar, do të ndajemi këtu së bashku, mirë takofshim nesër.